nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Kreu i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti ka kthyer sot përgjigje presidentit të Kosovës Hashim Thaçit, të cilit i ka kërkuar të mos ndikojë apo të imponojë në krijimin e qeverisë së re. Në letër Kurti thotë se presidenti duhet të durojë dhe të presë pasi kushtetuta e Kosovës nuk i njeh atij diskrecion dhe as rol aktiv në krijimin e mandatarit të qeverisë së re. Sipas Kurtit, këtë presidentit duhet ta bëjë në mënyrë neutrale. Kreu i vetëvendosjes shkruan se presidenti duhet të mos bëjë presion dhe vlerësime politike edhe pse partitë e dala fituese në zgjedhje nuk e kanë ende një marrëveshje. Në fund Kurti thotë se vetëvendosja është pranë marrëveshjes me LDK-n. Ky ka qenë edhe një qëndrim një ditë më parë i kreut të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, i cili ka thënë se ka patur një parafrim me LDK-n sa i takon marrëveshjes koalicionit qeverisës. Ai tha se negociatat nuk janë as pak të lehta, por u shpreh optimist për arritjen e kësaj marrëveshje. Kreu i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti shprehet optimist për arritjen e marrëveshjes për bashkëqeverisje me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Në të parën mbledhje për këtë vit me drejtuesit e degëve të vetëvendosjes, Kurti u shpreh se negociatat me LDK-n nuk kanë qenë të lehta, por në takimet e kësaj jave ka pasur parafrime qëndrimesh dhe tani pret përgjigje për propozimet e reja që janë bërë. Është e vërtetë se jemi afruar dhe po u afruam edhe pak do të bëjmë marrëveshje. Në takimin e mbajtur të mërkurën të dyja palët kemi bërë nga një propozim, pra kishte lëvizje. Ta njëjtën ne si lëvizje vetëvendosje kemi bërë edhe 2 propozime të reja. Për propozimin ton të fundit na është thënë që do të trajtojnë organet e tyre, meqense ky propozim ishte risi, por nuk mund të flas se cila është përmbajtja e tij. 2 partitë nuk po bien dakord për ndarjen e posteve ministrore, por edhe atë të presidentit të ri që do të zgjidhet vitin e ardhshëm. Palët kanë qenë tepër hermetike gjatë takimeve të fundit në dhënien e informacionit për mediat se në ç'fazë ndodhen bisedimet dhe ku qëndrojnë mosmarrveshjet. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi i ka bërë thirrje Kurtit të propozojë sa më shpejt emrin e kandidatit për kryeministër, në të kundërt, bazuar edhe në vendimet e mëparshme të gjykatës kushtetuese, ai do ta konsiderojë mosparaqitjen e kandidaturës si refuzim për të marrë mandatin për formimin e qeverisë nga vetëvendosja. Shohim tani zhvillimet politike në vend. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka kthyer dje për rishqyrtim në kuvent paketën e ligjeve të njohur si antishpifja. Meta thotë se ligji miratuar me votat e mazhorancës në kuvent shkel parimet themelore kushtetuese dhe ka si qëllim vendosjen nën kontroll të medias së lirë. Presidenti ka firmosur kthimin për rishqyrtim në parlament të 2 ligjeve që njihen si paketa antishpifje, pavarësisht se nis argumentimin e dekreteve të tij me një vlerësim për një pjesë të dispozitave të këtyre 2 ligjeve për kreun e shtetit. Qëllimi i shumicës është që përmes këtyre amendimeve ligjore të vendoset nën kontroll media dhe të minimizohet zëri kundër dhe ai kritik. Vendosja e medias në këtë moment në ndrysninë e mekanizmave ndëshkues arbitrar tregon se gjithë parashikimet e ligjit nuk janë fryti një vlerësimi të cekët të qeverisë dhe të kuvendit, por një qëllim i qartë me synim vendosjen nën kontroll të medias së lirë dhe minimizimit të zërit kundër dhe kritik. Sipas Metës, amendimet bien ndesh me parimet kushtetuese për mbrojtjen e të drejtave dhe lirisë së shprehjes, me jurisprudencën e gjykatës kushtetuese dhe nuk janë në harmoni me standardet e Konventës Evropiane për të drejtat e njerëzit, çka për presidentin përbëjnë elemente censure. Hyrja në fuqi e këtyre ndryshimeve do të krijojë një mjedis arbitrar dhe të pasigurt ndaj operatorëve mediatik elektronik. Këto mekanizma jo proporcional të forcës ndëshkuese që përmbajnë ndryshimet ligjore të miratuara krijojnë hapësirë që ato të aplikohen përkundrejt mediave online që janë kritike me punën e qeverisë. Kjo e fundit përmes përfaqësuesve të saj në organet vendimarrëse dhe kompetencave që këto organe marrin, ka të gjitha mundësi të shfrytëzojë këtë bazë ligjore që lejon interpretim subjektiv. Meta thotë se Kuvendi i Shqipërisë me miratimin e ligjit ka kapërcyer kufitë e autorizimit kushtetues përmes kompetencave që i ka dhënë Amës. Vendimi i Këshillit të Ankesave që administrativisht nuk është përfundimtar, për sa kohë ankimohet në bord, nuk mund të parashikohet nga ligji se përbën titull ekzekutiv. Kryeministri e kishte paralajmëruar kthimin e paketës antishpifje për rishqyrtim nga kreu i shtetit. Rama gaboi vetëm për kohën kur dekreti Metës do të bëhej publik. Presidenti do na kthej para vitit 3. Presidenti kërkon që Kuvendi ta rihap procesin e konsultimit publik dhe të reflektojë sugjerimet e aktorëve të interesuar. Por kjo deklaratë e kryeministrit në seancën e 18 dhjetorit, kur u miratua paketa, tregon qartë fatin e dekretit të presidentit, i cili, siç lart kuptohet Edi Rama, do të rrëzohet nga parlamenti pa i bërë ndryshimet që propozon Meta. Gjykata e Durrësit dha dje masat e sigurisë për efektivët e policisë, ndërtuesit apo edhe zyrtarët lokal, të cilët kishin lejuar ndërtime pa leje në këtë qark.
10 prej tyre janë lënë të lirë, ndërsa 8 të tjerë do të qëndrojnë ende në qeli. 18 zyrtarë të policisë, përfaqësues të pushtetit lokal, ndërtues dhe qytetarët e arrestuar 3 ditë më parë kanë dalë para gjykatës së Durrësit për t'u njohur me masën e sigurisë. Pas një seance që nisi mëngjesin e së dielës, në orët e mbrëmjes gjykata vendosi të lërë në burg 8 prej tyre. 5 janë efektiv të policive në Durrës, Shijak, Manës dhe Sukth. Në qeli do të vazhdojë të qëndrojë dhe kreu i njësisë administrative të Sukthit, Gjergji Gërço, dhe ndërtuesi Adem Lika. Gjykata vendosi të jap masën pezullim nga detyra dhe detyrim paraqitje për Besnik Domin, shef i rendit në policinë e Shijakut, dhe Sami Xhafën, shef i komisariatit të policisë në Manës. Për policin Gani Dama, i cili është ende në kërkim, do të mbetet në fuqi masa arrest me burg. Detyrim paraqitje është vendosur edhe për disa qytetarë që kishin ndërtuar paleje, por që me anë të një skeme korruptive ishin mbrojtur nga policia dhe strukturat shtetërore lokale. Sipas hetimeve të prokurorisë, zyrtarët dhe policët kanë favorizuar biznesmenët të ndërtojnë paleje, duke falsifikuar dokumentet dhe duke fshehur kallëzimet e qytetarëve. Ata përfitonin nga 1.500 euro deri në 7.000 euro për ndërtime të ndryshme si objekte banimi, magazina e të tjera. Skema e abuzimeve u zbulua pas nisjes së hetimeve për 2 efektiv policie që ranë në përgjimet e prokurorisë. Hetimet zgjatën rreth 7 muaj dhe të arrestuarit akuzohen për të paktën 37 objekte të palishme. Gjykata ka lënë dje në burg 34 vjeçarin Erdet Çapoku, i cili vrau kunatën e tij në zonën e Paskuqanit në Tiranë. Para gjykatës ai tha se nuk ishte në gjendje që të kujtonte ngjarjen, por se kishte investuar te kunata dhe ajo nuk e ka mbështetur asnjëherë. Ky është 34 vjeçari Erdet Çapoku, i cili 2 ditë më parë mori jetën kunatës së tij pasi e goditi me një shkop druri në banesën e saj në Paskuqan në periferi të Tiranës. Ai doli këtë të diel para gjykatës penale për të njohur me masën e sigurisë. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura me kërkesë të prokurorisë, ai tha se nuk e kujtonte mirë ngjarjen, por theksoi se kishte investuar për kunatën dhe mbesën, pasi vllai i tij ishte dënuar me 10 vjet burg, por ato nuk e kishin mbështetur asnjëherë. Ai nuk ka dhënë shumë detaje për ngjarjen, duke u shprehur se nuk ishte në gjendje të kujtonte. Në sallë mungonin familjarët e tij, ndërsa u mbrojt me një avokat të caktuar kryesisht. Mbrojtja kërkoi një masë 30 ditore me burg deri në kryerjen e aktit të ekspertimit të gjendjes së tij mendore, por gjykatësi Lazar Sallaku pranoi kërkesën e prokurorisë për ta lënë në burg pa afat. Referuar dhe besmenare rezigrimërisë së saj, e cila është kriminale e rënd, si dhe rezigrimërisë së personit të dyshuar, shtetit Erdet Çapoku, gjykata vlerëson se kërkesa e prokurorisë për të caktuar masën e arrestit në burg në shtetit është e bazuar në provën e ligjit. Mesnatën e 9 janarit, Erdet Çapoku shkelmoi derën e banesës ku jetonte Enkeleda Çapoku me nënën e saj dhe dhunoi me sende të forta 30 vjeçaren, e cila humbi jetën për shkak të plagëve. 34 vjeçari akuzohet për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare. Një aksident i rëndë shënuar mbrëmjen e djeshme në aksin Lezhë-Laç. 6 persona u plagosën për shkak të përplasjes së 2 automjeteve pranë urës së ishull Lezhës. 2 prej të plagosurve janë në gjendje të rëndë dhe janë dërguar me urgjencë në spitalin e Lezhës. Burime policore thonë se shpejtësia e njërit prej automjeteve ka qenë mbi normat e lejuara. Në vendin e ngjarjes kanë shkuar forca të shumta të policisë dhe zjarfikësët. Për shkak të aksidentit, në këtë aks është shënuar një trafik i rënduar në autostradë. Organizata botërore e shëndetësisë e klasifikon vendin tonë në zonën me përhapje më të lartë të virusit të gripit. Instituti i Shëndetit Publik thotë se numërohen 400 raste në javë, por ende nuk kemi të bëjmë me një epidemi. Shqipëria vijon të renditet ndër vendet me intensitet të lartë të përhapjes së virusit të gripit. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, vendi ynë shënjohet me ngjyrë të kuqe për përhapjen e virusit të gripit, njësoj si Italia dhe Greqia. Në qarkullim vijon të jetë virusi i gripit me 2 nëntipet, A dhe B. Burime nga Instituti i Shëndetit Publik bëjnë me dije se vetëm këtë javë numërojnë mbi 400 persona të prekur nga virusi i gripit, prej të cilëve 60% e tyre janë me virusin e gripit A dhe 40 mostra të analizuara rezultojnë me virusin e gripit të tipit B, por asnjë prej tyre nuk paraqitet në gjendje të rëndë. Bluzat e bardha thonë se kjo është një situatë normale dhe e zakonshme për stinën, por rekomandojnë vaksinimin për kategoritë me risk. Mbi 80.000 doza të vendosura në dispozicion për popullatën kanë filluar të injektohen prej muajit nëntor. Vitin e kaluar 5 persona humbën jetën si pasojë e gripit.
Kanë nxjerrë të dhëna interesante studimi i fundit i Institutit të Statistikave, sipas së cilit gjysma e popullsisë jeton në Tiranë. Studimi ka vënë re se në qarqet e tjera jeton vetëm gjysma e atyre të cilët janë regjistruar në gjendjen civile. 31.3% e popullsisë së Shqipërisë jetojnë në Tiranë. Të dhënat e Institutit të Statistikave flasin për një rritje të popullsisë së kryeqytetit me rreth 61.000 banor përgjatë 4 viteve të fundit. Migrimi i brendshëm është një nga arsyet kryesore. Vetëm qyteti i Tiranës shtohet me rreth 70 persona në ditë, pjesa më e madhe të ardhur nga qytetet e tjera. Por ata të cilët jetojnë, punojnë apo marrin shërbime në kryeqytet, përllogaritet të jenë disa fish më tepër. Teksa kryeqyteti një rritje, popullsia e qarqeve të vendit është përgjysmuar në raport me regjistrat e gjendjes civile. Sipas të dhënave nga Instat, gjatë 2018-s në Gjirokastër banonin vetëm 41.1% e popullsisë regjistruar në gjendjen civile. Në Vlorë vetëm 49% e popullsisë, ndërsa në Berat 54%. Ndërsa në qarqet e Lezhës, Fierit dhe Shkodrës përllogaritet të jetonin rreth 60% e popullsisë regjistruar në gjendjen civile. Shtim të popullsisë nga migrimi i brendshëm kanë pësuar edhe Fieri dhe Durrësi, ku jetojnë përkatësisht 10.3% dhe 10% e popullsisë së përgjithshme. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Thellohen përplasjet në qeverinë teknike të Maqedonisë së Veriut. LSDM akuzon ministrin e Brendshëm që vjen nga radhët e VMRO-DPMNE-s se me veprimet e tij po cënon sigurinë e qytetarëve. Ndikim kronikën e përgatitur nga kolegët e Klan Maqedonisë. Socialdemokratët kanë adresuar kritika ndaj ministrit teknik për punë të brendshme, i cili në qeverinë teknike është nga radhët e VMRO-DPMNE-s se po cënon sigurinë e qytetarëve. Siç thon nga LSDM-ja, ministri Çulef me anë të një telegrami ka shfuqëzuar urdhërat për detyrat e policisë, duke shkaktuar mes tjerash edhe cënimin e sigurisë në ambasadat e disa vendeve. Me veprimet e këtilla të papërgjithshme dhe të jashtëligjshme, ministri Çulef rrezikon sigurinë e kufive, përfaqësuesve më të lartë të shtetit si dhe ambasadat në vendin ton, respektivisht cënon situatën e përgjithshme të sigurisë në vend. Nga VMRO-DPMNE-ja thonë se LSDM-ja ka frikë nga profesionalizmi i Ministrisë së Punëve të Brendshme, ku në këtë mënyrë do të dalin të palarat e tyre në shesh. Zaevi dhe Spasovski kanë frikë nga ndryshimet ligjore në MPB. Detyrën e vetme që kanë kuadrët e tyre në këtë ministri është të mbrojnë krimin dhe të pengojnë profesionalizimin e MPB-s. Që nga formimi i qeverisë teknike nuk kanë pushuar as edhe përplasjet mes ministrave dhe zëvendës ministrave që vinë nga dy taboret politike, përplasje këto që kanë kaluar edhe në akuza, etiketime e fyerje. Detyra kryesore e qeverisë së re teknike është të organizojë zgjedhje të lira dhe demokratike. Jugu i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është goditur nga stuhi të fuqishme që u kanë marrë jetën 11 personave dhe kanë shkatëruar shumë shtëpi. 200.000 personat nuk kanë energji elektrike, ndërsa vonesa fluturimesh ka patur edhe në shumë prej aeroporteve të vendit. Stuhi të shumta kanë goditur jugun e Shteteve të Bashkuara duke u marrë jetën 11 personave duke plagosur dhjetra të tjerë. Për të shtunës, stuhit kanë goditur shtetet federale amerikane të Alabamës, Louisianës, Oklahomës dhe Teksasit. Siç duket, edhe në këto pamje, erat e fuqishme me një shpejtësi mbi 120 km/h dëmtuan shumë shtëpi. Më tragjik ishte rasti një çifti të moshuarish në Alabama, të cilët humbën jetën pasi një tornado u shkatërroi shtëpinë një katëshe prej drase, duke u zhvendosur mbetjet rreth 60 metra. Mbi 200.000 persona kanë mbetur pa energji elektrike pasi erat e forta thyen pemë dhe dëmtuan shtyllet e tensionit të lartë. Erat e forta shkaktuan edhe vonesa nëpër aeroporte pasi krijuan vështirësi në ulje ngritjet e avionëve.
Deputetët gjerman po shqyrtojnë një projekt ligj të ri që synon nxitjen e riciklimit të mbetjeve elektronike. Sipas kësaj nisme, blerësve do t'u rikthehen 25 euro për çdo smartphone të vjetruar që dorëzohet në dyqane dhe që nuk hidhet në mbeturina. Deputetët gjerman po shqyrtojnë një projekt ligj të ri që synon reduktimin e ndotjes së mjedisit nga mbetjet e pajisjeve elektronike si smartphone-ët, tabletat e kompjuterët. Mbetjet e këtyre pajisjeve renditen ndër ndotësit më të mëdhenj të rezervave ujore nëntoksore, pasi kur hidhen nëpër landfille lëshojnë lëndë helmuese vdekjeprurse. Grupimi i gjelbërve ka paraqitur në Parlamentin gjerman propozimin që çmimi të çdo smartphone apo pajisjeje tjetër elektronike të shtohet 25 euro. Këtë shumë përdoruesit do ta rimarrin nëse pajisjet e tyre të vjetruara i dorëzojnë nëpër dyqanet e elektronikës. Qëllimi i nismës është që këto pajisje të mos hidhen në koshin e mbeturinave, por në këtë mënyrë të shtohen ritmet e riciklimit të tyre, pasi aktualisht vetëm 20% e këtyre mbetjeve riciklohen. Por më tepër, sipas ekspertëve, në 1 tonë mbetje elektronike gjen 100 herë më shumë arë dhe argjend sesa në të njëjtën sasi të nxjerrë nga nën toka. Globi gjeneron çdo vit 50 milion tonë mbetje elektronike, ose 62.5 miliard dollar, një shifër që tejkalon prodhimin e brendshëm bruto të shumë vendeve. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.